Zonja dhe zotrin, ju përshëndes sërish, mirë se vini në këtë edicion informativ të orës 11 këtu në ekranin e News 24. Vjojmë njëherë me zhvillimet kryesore. Në vigjilje të Pashkës, kryepeshkopi Anastas jep mesazhin e tij, i cili çdo vit bart një mesazh të rëndësishëm. Të mposhtim hidhërimet me fuqinë e ngjalljes, shprehet kryepeshkopi, dhe secili nga ne të përcjell në mjedisin ton ngushëllim me dëmshuri. Të mposhtim hidhërimet me fuqinë e ngjalljes. Ky është thelbi i mesazhit që jep si vit kryepeshkopi Anastas për festën e Pashkës. Himni ngjallësor. Krishti u ngjall së vdekurish. Me vdekje, vdekjen shkeli. Ende kumbon nga dënyues dhe ngushëllues në mes të errësirës së melankolisë, shkaktuar nga ngjarjet e dhimbshme në Ukrainë, Gazë, Sudan, Haiti dhe në vende të tjera të botës. Madje edhe këtu në mjedisin ton, të cilin shpeshherë e mundojnë mërzit, përçarjet, armiqësitë, sëmundjet e rënda, krizat e shumëllojshme. Besimi krishterë na fuqizon me një siguri të plotë. Periudha e Pashkës në një mënyrë të veçantë përmes një përjetimi personal na fton t'i afrohemi Krishtit që pëson dhe ngjallet, shprehet kryepeshkopi. Të pranojmë për të marrë pjesë në pësimet e tij dhe të qenit të ngjashëm me të në vdekjen e tij. Kjo pjesëmarrje në pësimet dhe ngjalljen e tij forcon qëndresën tonë në mënyrë që të mos na përpij depresioni dhe dëshpërimi. Himni triumfal themelor që kumbon fort brenda nesh. Letëci me durim në betejën që na pret, duke soditur Jezuin që është kreu i besimit tonë dhe ai që bën atë të përsosur, përfundon mesazhin e tij kryepeshkopi Anastas. Le ta shtojmë përpjekjen tonë në mënyrë që ta prjetojmë këtë bindje dhe le të përçojmë ngushëllim në mjedisin tonë me dëmshuri. Krishti u ngjall, Pashkë të bekuara me shëndet, durim dhe mendësi kryq ngjallësore. E premtja e zezë u kremtua nga besimtarët ortodoks në të gjithë vendin. Shërbesa për efitafin i paraprim Pashkës së Madhe të dielën. Besimtarët ortodoks në kryeqytet, në Korçë, në qytetet të tjera, kanë mbajtur shërbesën për epitafin, ndërsa të dielën do të jetë edhe Pashka ortodokse. Lutemi edhe për prejën e shpirtave të shërbëtorëve të Perëndisë, gjithë të fjetërve me shpresën e ngjalljes. Në katedralen Ngjallja e Krishtit në Tiranë, mijëra besimtarë morën pjesë në shërbesën për daljen e epitafit. Kjo ditë simbolizon sakrificën e Krishtit, i cili ndëroi jetë në kryq. Mijëra besimtarë ortodoks të qytetit të Korçës, por edhe turistë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë kanë kremtuar të premten e zezë, ditë e cila simbolizon përkujtimin e vuajtjeve të Jezu Krishtit dhe vdekjen e tij në kryq. Organizimet në qytetin e Korçës kanë qenë të mëdha, duke mbushur të gjitha rrugët plot me qytetarë dhe turistë, të cilët kanë ndjekur nga afër ritin e kalimit nën epitaf. Në sheshin para katedrales, ngjallja e Krishtit janë bashkuar epitafet e 6 kishave, të cilët më pas të shoqëruar nga besimtarët kanë përshkuar rrugët e qytetit, ndërsa procesionin e ka udhëhequr mitropoliti i Korçës Sim Zot Johani. Ndryshojmë temën e informacioneve, do ndalemi në këto momente tek dosja Metamorfoza. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka përfunduar hetimet paraprake, nga ana tjetër edhe ka paraqitur kërkesën për dërgimin e çështjes në gjyq. Për të marrë më shumë informacione kam në një komunikim drejt për drejt gazetaren dhe kolegen Klodiana Lala. Klodi, të përshëndes, cilat janë detajet në lidhje me këtë dosje? Nuk kam zënë nga studio.
Po, Klodi? Mirë, do të presim pak qasë, sa po të kemi edhe në komunikim drejt për drejt, gazetarën dhe kolegen Klodiana Lala, e cila ndjek gjitha zhvillimet në fakt në lidhje me atë se çfarë po ndodh me dosjen Metamorfoza, sikurse e theksova, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka përfunduar gjitha hetimet paraprake. Nga ana tjetër, është paraqitur dhe kërkesa për dërgimin e çështjes në gjyq. E kemi në këtë moment e kolegen Klodiana Lala. Po, Klodi, fjala për ty. Mirë, kemi një problem teknik me kolegen Klodiana Lala, do të kemi mundësinë që të lidhemi sa më parë për të marrë edhe detajet e fundit në lidhje me këtë zhvillim nga ana e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit edhe krimit të organizuar në lidhje me dosjen Metamorfoza. Është shuar për gjykim Olton Bistri e nga ana tjetër edhe persona të tjerë, duke di nëse e kemi sërish kolegen Lala. Klodi, të përshëndes, më dëgjon tani? Po, përshëndetje Klevisa, Prokuroria Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar i është drejtuar gjykatës së posaçme me kërkesën për gjykim për 7 të pandehur të dosjes Metamorfoza. Ndaj këtyre personave, përfshirë edhe zyrtarë të lartë të policisë dhe drejtësisë, rëndojnë akuzat të rënda që nga vrasje, plane për të kryer vrasje, korrupsion, nxjerrje të sekretit hetimor e tjerë. I pari që kryeson listën e të pandehurve është biznesmeni Pëllum Gjoka, i cili kishte fituar edhe statusin e investimit strategjik. Ndaj zoti Gjoka rëndojnë dyshimet për veprën penale të vrasjes me paramendim në dëm të gjindoj Boriqit, një krimi ndodhur në 9 të gusht 2020 në vaun e Dejës. Po ashtu, ai dyshohet për sigurim të kushteve për të kryer vrasjen e Kleant Musabelliut, Dorian Dulit dhe Ibrahim Liqit, të gjitha këto vepra penale të kryera në kuadrë të grupit të strukturuar kriminal. Po ashtu, Pëllum Gjoka është marrë i pandehur dhe pritet të përballet me drejtësinë edhe për veprën penale të korrupsionit aktiv të gjyqtarit dhe prokurorit. Një tjetër i pandehur i prokurorisë posaçme është Behar Bajri Brajovic, një prej antarëve më të rrezikshëm të grupit famkeq Bajri. Ndaj Behar Bajrit rëndojnë dyshimet për vrasjen me paramendim në dëm të gjindojit Boriqit, krimi kushteve për të kryer vrasjet e Kleant Musabelliut, Dorian Dulit dhe Ibrahim Liqit. Po ashtu, mbi të rëndon edhe akuza e korrupsionit ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve. Nën akuzë për vrasjen e gjindojit është marrë edhe Edmond Preka, shofer i biznesmenit Pëllum Gjoka. Për këtë të fundit, krahas vrasjes gjindojit Boriqit rëndojnë edhe dyshimet dhe është marrë i pandehur për sigurimin e kushteve ose thurjen e planit për vrasjen e Kleant Musabelliut. Astmer Bilali, konsideruar si krahu i djathtë i krerëve të grupit Bajri, akuzohet për planin për të kryer vrasjet të Dorian Dulit dhe Ibrahim Liqit. Në mesin e të pandehurve është edhe ish zyrtari lart i policisë Ardit Hasanbega, i cili bashkëpunonte me grupin kriminal Bajri, por edhe me biznesmenin Pëllum Gjoka, duke dhënë informacione me qëllim që të realizonin vrasjen e Dorian Dulit dhe Ibrahim Liqit. Ibrahim Liqit dhe Dorian Duli janë miq të ngushtë dhe konsiderohen si kundështarët e përbetuar të fisit Bajri. Të gjithë këto vepra penale, si pas prokurorisë, janë kryer në kuadrë të grupit të strukturuar kriminal. Olton Bistri, i shefi forcës posaçme operacionale, është marrë i pandehur për korrupsion pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike e po ashtu zbulim të akteve ose të dhënave sekrete. Thëndryshe, ai dekonspironte operacionin dhe komunikonte me Pëllum Gjokën për aksionet e policisë që lidheshin me lojrat e fatit. Ndaj Olton Bistrit rëndon edhe akuza e pastrimit të parave. Gjevahir Lita, ish drejtuesi prokurorisë së Kuksit, akuzohet për korrupsion pasiv të gjyqtarëve dhe prokurorëve në dy raste e po ashtu zbulim të akteve ose të dhënave sekrete. Ajo çfarë nuk dihet deri tani për Gjevahir Litën është se ky fundit ka pranuar zyrtarisht se është përdorues i aplikacionit Sky ECC dhe për këtë arsye duket se ka legjitimuar edhe i ka dhënë një provë të fortë prokurorisë për të provuar akuzat ndaj të pandehurve. Duhet theksuar se grupi Metamorfoza u godit pas zbërthimit të Sky ECC-s, pra një aplikacionit të koduar përmes të cilit ata kishin komunikuar për planet për vrasje dhe atentate mafioze, por edhe ngjarje të tjera, të dhëna të cilat ju vendosën prokurorisë së posaçme në dispozicion nga autoritetet franceze. Duhet theksuar se në kuadër të operacionit Metamorfoza dyshohen edhe njerëz të tjerë të botës së krimit, siç është Ervis Martinaj, mbreti i Kumarit i zhdukur pa gjurmë që nga 9 gushti i vitit 2022. Po për Martinaj dhe personat e tjerë të dyshuar
është veçuar çështja penale përderisa ato janë në kërkim e po ashtu hetimet nuk janë finalizuar. Në kuadër të operacionit Metamorfoza, Prokuroria e Posaçme ka sekuestruar edhe tre pasuri që janë sipërfaqe të mëdhatoke në pronësi të kompanisë së biznesmenit Pëllum Gjoka. Mbi këto sipërfaqe toka i kishte fituar statusin e investimit strategjik dhe do të investonte miliona euro e po ashtu janë sekuestruar edhe disa pasuri në pronësi të i shefit të operacionales Olteon Bistri. Klodi, faleminderit shumë për gjitha detajet që përcollën në lidhje me këtë zhvillim, pra në lidhje me dosjen e Metamorfozës. Faleminderit. Faleminderit juve. Ishim me kolegen Klodiana Lala në lidhje me këtë zhvillim të fundit ku SPAK pra ka dërguar për gjykim disa persona mes të cilëve Olteon Bistri dhe Pëllum Gjoka. Ndërkohë do ndalemi në një lajm tjetër minutave të fundit, do ndjekim në këtë moment kryetarin e Partisë Demokratike zotin Lulzim Basha në kuvendin e zgjedhor të degës numër 3 të PD-s në Tiranë. Ndërtuar së bashku një rrugë përmes cilës ta zgjojmë Shqipërinë nga ky ankth e t'i japim drejtimin e merituar drejt përparimit, drejt zhvillimit, drejt mirëqenjes për çdo shqiptar. Dhe për këtë arsye kemi propozuar reformën zgjedhore me katër kolona, të cilat i shërbejnë çdo shqiptari, të cilat, siç e dini fare mirë, po të dalim jashtë i përqafon çdo qytetar pavarësisht prej bindjeve politike, për listat e hapura, për votimin elektronik dhe numërimin elektronik, për Shqipërinë një zonë që garanton barazinë e votës dhe për votën e diasporës. Kjo është një rast tjetër, ku duket qartë se kush e bën këtë betejë për shqiptarët, kush e bën këtë betejë për demokratët dhe kush është kthyer në rimorkjo të urbanit, të prishur, të Edi Ramës, të rimorkjo të vjetra, të tyre satave të vjetra, ku kishin marrë fund fare. I lodhur urbani edhe me i lodhur rimorkjo. E prishën Komisionin e Reformës Zgjedhore. Dhe do nërtoni një tjetër celul, 3 plus 3. Ka më shumë se 2 muaj që Komisioni Reformës Zgjedhore u azgjësua me dorën e atyre që i thonë vetës opozit, por që në fakt janë rimorkjo e Edi Ramës. Dhe qëfar ka ndodhur? Këta që me tamtame nuk pranuan të ureshin një komision të formatuar 50 me 50, me drejtat garantuara kushtetuse, me transparencë ndaj publikut dhe akses ndaj medias. Qëfar ka ndodhur? Me transparencë ndaj publikut dhe akses ndaj medias. Qëfar ka ndodhur? Sigurisht asgjë. Asgjë nuk thonë dot, sepse asgjë nuk kanë bërë dot. Sepse janë futur në moçalin e vesit dhe kësaj qeverie të korruptuar me një qëllim. Për të siguruar karriket e tyre, për të mbajtur listat e mbyllura dhe pas një objektiv politik, pas një shqetësim për fatin e opozitës, për fatin e Shqipërisë. Për këta njerëz nuk ekziston interesi i demokratëve. Nuk ekziston interesi shqiptarëve, ekziston vetëm interesi i tyre personal. Këtë sot e shohim të gjithë. Votojnë një amnisti që liron të korruptuarit, po vazhdon të mbaj peng protestuesit kundër korrupsionit. Mbyllin Komisionin e Reformës Zgjedhore, duke i bërë Edi Ramës favorin më të madh, sepse e vetmja gjë që Edi Rama dëshiron është mbajnë fuqi këtë sistem. Këta pra janë ata të cilët janë ngritur një betejë tash 2 vjeçare, ata që për qëllimet rreme, një pjesë për tyre para një viti, donin të ndalonin organizimin e Partisë Demokratike. Këta janë vetë shërbysit e interesave të tyre, janë sëmundja e Partisë Demokratike dhe opozitës. Por fal jush dhe fal vendimeve tona të qarta, janë ekspozuar si të tillë dhe si të tillë nuk mund dhe nuk do të përbëjnë më kërcënim për interesat tona politike, për planin ton politik, i cili do të shpaloset para shqiptarëve. Sepse qëllimi ynë më i lartë është largimi kësaj qeverie, zëvendësimi saj jo thjesht me qeverinë e radhës, po me një qeverisje që Shqipëria nuk e ka njohur, me një qeverisje e cila nuk thot diçka e bën diçka tjetër, por është e gatshme t'i ofroj që sot shqiptarve platformën për ndryshim, është e ndeshme ta debatoj këtë platformë në çdo fushë saj dhe po kështu ka vullnetin të paraqes para shqiptarve jo çastin e fundit, po kohë më parë ekipin që i del zot të programi dhe që garanton zbatimin e ti. Kjo kultur politike e bën Europën Europë.
i bën vendet si Italia, Gjermania, Greqia, Kroacia, por dhe Kosova, të ndërtojnë standarde ku e ku më të larta për pensionistët shqiptar, për rinin shqiptare, për fermerët shqiptar, për sipërmarrjen shqiptare, për arsimin, për shëndetësinë, për çdo fushë. Nuk ka sekret tjetër. Në fakt po të shohim shifrat absolute. Kosova ka një buxhet për 2 miliardë eurosh, me një popullsi pothuajse sa çka mbetur në Shqipëri. Ne kemi një buxhet për 7 miliardë eurosh. Po shikoni çfarë ndodh me fermerin kosovar e çfarë ndodh me fermerin shqiptar. Fermeri shqiptar shef familjen e vet i përgjysmohet. Tekstualisht i përgjysmohet këto 10 vite. Mirëshim duke ndjekur kryetarin e Partisë Demokratike zotin Lulzim Basha në një deklaratë për mediat nga Kuvendi Zgjedhor i degës numër 3 të Partisë Demokratike në Tiranë dhe të korrupsionit. Ta ndjekim në këtë moment është rikthyer sërish. Mesatare për çdo fermer, jo në familje, për çdo individ arrin 800, 1000, 1200 euro. Pse duhet largohen nga shtëpitë e tyre? Kur nga shtëpitë e tyre, nga tokat e tyre, nga aktiviteti tyre bujqësor dhe blektoral apo agropërpunues arrin të ndërtojnë mirëqenie për veten e tyre dhe të ekzistojnë e të jetojnë e të bashkëtojnë në një komunitet me miqtë e tyre, me familjen e tyre, në vendin e tyre. 20% e ekonomisë shqiptare është bujqësia. 30% e shqiptarëve jetojnë apo mirë themi mbijetojnë me bujqësinë. Këta mburren se vitin e kaluar kanë hyrë 10 milion turistë në Shqipëri, është një gënjeshtër. Sigurisht, si që detyrua, ta pranonte para disa ditësh në nreshta. Bi 60% e tyre janë shqiptarë, që jetojnë jashtë Shqipërisë dhe vinë të vizitojnë familjarët e tyre, apo shqiptarë të Kosovës, apo të Maqedonisë së Veriut, apo të Malit Zi, apo të Greqisë, e kudo tjetër. Pjesa tjetër janë turistë me shpenzimet ulta. Turizmi shqiptarë nuk është në gjendje të mbaj në këmbë vetën e vetë. E jo më të krijoj një zinxhir vlerash i cili normalisht duhet dy fishonte, e tre fishonte, volumin e prodhimit bujqësor. Duhet zgjidhe një herë për gjithmonë mirëqenien e fermerit shqiptar. Fermeri shqiptar duhet të ishte një kontributor neto i ekonomisë shqiptare dhe një mbijetues i cili e ka kokën nga mëshira e shtetit që nuk vjen përkundazi, vjen ndëshkimi, vjen gjoba. Vjen dita kur prodhimet në vend që të shiten, hidhen. E njëta gjë me profesionet e lira. Është i vetmi vend që shtresën e mesme e trajton si armik, sepse qeveria ka frikë çdo faktor dhe çdo aktor që mendon me kokën e vet, që është në gjendje të shpreh mendimin e vet dhe jo të nënshtrohet pushtetit dhe mjerimit intelektual dhe politik të tij. Për këtë arsye i kanë rritur taksat shtresës mesme për ta stimuluar të largohet në vend që të qëndrojë këtu dhe të prodhojë vlera. Shtresa mesme, profesionistët e lirë, rinia, pikrisht ata që Shqipëria ka nevojë më shumë që ta nxjerrë nga kjo gremin, pikrisht ata stimulon kjo qeveri me politikat e saj të mbrapshta t'i largojë. Në mënyrë paradoksale pra largohen pikrisht njerëzit që kemi më shumë nevojë t'i mbajmë këtu, ndërsa këtu mbeten mosha e tretë e cila po kështu trajtohet mënyrën më të lahtashme. Pensionet e pensionistëve shqiptar nuk mjaftojnë as për javën e parë të muajit pa mbështetje e familjarëve tyre, kryesisht atyre që jetojnë jashtë vendit. Janë punuar gjithë jetën e tyre, janë rrëpatur gjithë jetën e tyre. Dhe nuk arrin dot pasi paguajnë faturat të blejnë asnjë bukë në ditë me pensionin që paguajnë sot Shqipëria. Merreni dhe krahasojeni me pensionin e Kosovës, ta lëmë Greqinë dhe Kroacinë, apo Italinë dhe Gjermaninë. Për të kaluar tek rinia shqiptare, e cila tek kjo qeveri shef vetëm armikun e betuar të interesave të saj. 11 vjet në pushtet, universitetet vetëm të kurrën. Nga Shkodra në Vlorë, në Gjirokastër ka pushuar se ekzistuar. Apo në Tiranë, nuk janë as gjysma e studentëve që ishin para 10 vitesh. Studentë të cilve nuk ju jepet mundësia të hynë treg,
pasi diplomohen. 7 miliard euro dhe sa para shkojnë për aftësimin e rinis për teknologjin e informacionit, për inovacionin, për të bërt aft të konkurojnë në treg, për të thithur investimet huaja në këtë fush që është avantajji krahasus më i madh që Shqipëria mund të ketë. Mora këto katër fusha, se të tila janë shumë dhe ne do të analizojmë së shpeti në kuvendin tonë programor të Partisë Demokratike, sepse vëmendja jonë me të drejt duhet dhe po kthehet tek oferta që Partia Demokratike do të shpalos para shqiptarve, që kjo qeveri është e korruptuar derin palc, që është e mbushur me kriminel, që është e inkriminuar, që është autore e vjedhjeve më të mëdha në 34 vjetë dhe skandaleve rekord në Balkan, që nuk është të ka në një nam të mirë sa i takon korrupsionit, këtë ta thot çdo kush. Ta thot nga një fëmijë i vogël deri tek më plaku në të vend. Dhe pa diskutim, kjo nuk e shteron detyrën tonë të përditshme për qëndruar fort dhe në mënyrë ballore përballë këtij korrupsioni. Po përballë këtij korrupsioni nuk qëndrohet duke piskatur për shfaqje, për show, sa në mëngjes e sa në darkë, dhe pasaj duke bashkuar votat për të liruar të korruptuarit me Edi Ramën, apo duke frenuar reformën zgjedhore, duke i pamundësuar shqiptarve listat e hapura dhe mundësin për të zgjedhur vetë deputetët që duan të qenë kuvendin Shqipërisë. Ndaj, ky lloj opozitarizmi ka skaduar, është demaskuar para qytetarëve si vetë shërbim nga i vjetri fare i kohës komunizmit, që qelbesht e erë e sfutesht e ngojë. Kjo sigurisht e shton barën e përgjegjësisë që ne kemi. Sigurisht shton pritshmërit e qytetarëve. Çdo kritik, çdo pritshmëri, edhe kur jepet në formën e kuptueshme të mëlefit dhe të zemrimit me kushtet ku është katandisur jeta e shqiptarit mesatar, duhet ta marrim si të tillë, por dhe si një shenjë shpresë dhe besimi tek ajo që presin nga Partia Demokratike. Dhe koha është e shkurtër. Sot një vit, në rastin më ekstrem, zgjedhjet ose kanë ndodhur, ose jemi dy javë para zgjedhjeve. Kjo është koha kur ne duhet vendosim përparësitë e duhura. Si një familje mirë, si prindër të mirë, të cilët dhe në situatë vështirë, sa do e vështirë tjetë situata, din të vendosim prioritetet e duhura. E në veçanti pas kësaj që keni hequr, që kemi hequr së bashku, po që në fakt është një shkollë politike, nga ka rregjur, të jetojmë në një situatë beteje të përditshme, nga ato më të këqijat, si që janë betejat brenda llojit, detyra jonë është tani të ju japim shqiptarve përparësitë për të dalë nga kjo gjendje. Një, qëndrim pa kompromis në ato shtylla jetike për të sotmen dhe për të nesërmen e Shqipërisë, që kanë mbështetja pa kushte për drejtësi. Si mund të jesh i kundër korrupsionit, kur nga mëngjesi deri në darkë anatemon, sulmon dhe përpiqesh së bashku me qeverinë të minosh të vetmin institucion që mund të luftoj korrupsionin dhe që po jep prova të vullnetit për të luftuar korrupsionin, siç është SPAK-u. Andaj Partia Demokratike dhe demokratët janë pa dilema në qëndrimin e tyre. Nuk mund të jesh edhe demokrat, edhe kundër korrupsionit, edhe kundër SPAK-ut. Shumë demokratë që kanë qenë pa qartë, jo për fajin e tyre, po për shkak të propagandës bajate, të derdhur për interesa personale, po qartësohen e po bashkohen Partia Demokratike dhe demokratët përcaktohen nga qëndrimi që kanë ndaj drejtësisë, nga qëndrimi që kanë ndaj SPAK-ut. Jo se kjo në vetvete është zgjidhja e gjithë zgjidhjeve. Se po mos kishim Edi Rama dhe qeverinë e tij të korruptuar, ndoshta s'do të kishim nevojë për SPAK. Por ja ku e kemi, këmkryq, hajdute e certifikuar e miliarda eurove vit pas viti, në vend që të kishim shkolla të reja, pensionet larta, subvencione për fermerat, taksat ulta për profesionistët, sistem shëndetësor dhe arsimor të reformuar, kemi sheikët e korrupsionit qeveritar dhe pa diskutim që antidoza është SPAK-u. Ndaj saj, demokratët dhe Partia Demokratike kanë qëndrim të qartë dhe të prerë, mbështetje pa kushte SPAK-ut për të vënë para përgjegjësisë, para ligjit dhe prapa hekurave të gjithë qeveritarët e korruptuar dhe këdo që ka abuzuar me parat, me gjakun, me mundin e shqiptarëve. Si mund t'jesh për demokraci funksionale,
kur nuk shprehesh nëse duhet i kthem apo jo qytetarëve ato që me të padrejtë ja morëm fatkeqësisht ne si autor dhe Partia Socialiste atëherë në opozit si bashkautore të drejtën lirin për të votuar çdo deputet dhe deputet siç vetë e gjykon qytetari dhe jo siç ja cakton kryetari i radhës partisë. Na qëndrojmë për listat e hapura. Na qëndrojmë për votimin elektronik. Na qëndrojmë për barazinë e votës. Të dyja këto po kështu mundsojnë dhe votën e diasporës në veçanti sot ku Shqipëria është shpopulluar, që është edhe plaga më e rëndë që Edi Rama i ka shkaktuar çdo familje shqiptare. E theksoj çdo familje shqiptare, sepse e tillë është situata sot, nuk është më 2021. Sigurisht ka pasur avantazhet e veta, të gjithë dimë se çfarë bëri për ta mbajtur situatën në kontroll, se kush e ndihmoi për ta mbajtur situatën në kontroll. Këto janë lajmet e këqija, por ka dhe lajmet të mira. Ne sot me platformën tonë, me programin tonë, me ekipin tonë i shtrim dorën çdo familje shqiptare që ndihet e tradhtuar dhe e goditur nga Edi Rama, e përgjysmuar nga politikat e tij shpopulluese dhe këtu kam në veçanti parasysh ata që janë zhgënjur, që si janë demokratët, se demokratët s'kan pritur ndonjëherë ndonjë gjë nga ky qeveri, përkundazi kanë qenë qartë, por nga ata socialistë. Votuesit e Diramës, ndoshta votuesit e 2021-shit që e kuptojnë se duke votuar dhe mbështetur Partinë Socialiste dhe Edi Ramën, votuan për shtimin dhe jo paksimin e hallëve të tyre, për përgjysmimin e familjeve të tyre, për shkatërrimin e standardit të jetës tyre. Është detyrë e kësaj partie, e jona, e këtyre strukturave, që kur nisim procesin e evidentimit të qytetarëve, të votuesve potencial, të votuesve të Partisë Demokratike, të mos hezitojmë të trokasim në dyert e tyre, por jo me propagandë, jo me shtirje, jo me hipokrizi, as me triumfalizëm, ha, ju tham, ja ku jeni tani, por me dhëmshurinë që kanë zemër çdo patriot që i dhimbset ky vend, siç janë demokratët e vërtetë shqiptar, me përgjegjësinë për t'i ofruar një rrugë dalje dhe me vendosmërinë për të qëndruar fort për zgjidhjet që ne paraqesim para shqiptarëve dhe për shqiptarët, që nga reforma zgjedhore dhe mbështetje për drejtësinë deri tek programi jon për ta nxjerrë Shqipërinë nga kjo mëngjyrë ekonomike dhe gjithanshme ku e ka futur Edi Rama, Erjon Veliaj dhe gjithë shpura e tyre e korruptuar. Thënë kjo, me që e nisa me diagnozën e brendshme që askush nuk ka më dyshim se çfarë është, dua ta bëj fare të qartë se ku qëndroj në raport me detyrën tonë të përditshme. Nuk do të humbasim më kohë me hijet që mbeten pas. Sigurisht, ne nuk jemi as nihilist, as bolshevik, nuk jemi nga ata që retushojmë fotot dhe historinë. Kujt që ka dhënë një kontribut për këtë vend dhe për Partinë Demokratike, i njihet ky kontribut pavarësisht se çfarë i ka ndodhur apo çfarë i kanë bërë apo çfarë i ka bërë vetes, por ne s'kemi kohë të humbim më. Ne s'kemi energji të humbim më me këtë telenovel të stisur e të sponsorizuar nga përfituesi kryesor që është kjo qeveri. Vëmendja jon, energjia jon, është tek shpalosja e alternativës, është tek përballja me Edi Ramën dhe qeverisin e ti, dhe çdo përpjekje për të na futur shkopinën rrota, për të na devijuar prap në rrugën e lutës, që për 2 vjet e gjysmë mori peng opozitarizmin me përfitues të vetëm korrupsionin e Edi Ramës e Erjon Veliajt në shok, ne e refuzojmë. Dhe me këtë vetdijsim dhe me energji të përtërira nga fisnikria e objektivit që na mbledh në këtë sallë, se s'mblidhemi këtu as për të mbrojtë në një individ, as për të avancuar interesin personal, po mblidhemi sepse e ndjejmë si detyrën tonë për t'i dhënë rrugdalje qindra mira shqiptarëve nga errësira ku i katandis, kjo qeveri dhe bashkëpunimi i saj me kastën e vjetër politike. Sot është një ditë për degën tuaj, për të shënuar gjithçka që keni kaluar dhe për të celebruar në një farë mënyre stadin ku kemi ardhur, sepse kjo sallë para një viti, para 2 vjetësh, para 3 vjetësh mirësërish ka një shkëputje, ka probleme me sinjalin e Partisë Demokratike, po ndiqnim kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, teksa po mbante fjalën e tij në kuvendin zgjedhor të degës nr. 3 të Partisë Demokratike në Tiranë. Ndërkohë do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak.
Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë vjoj me të tjera zhvillime. Shqiptarët kthehen atje për të kremtuar Pashkën ortodokse. Fluks të shtuar lëvizje në hyrje ka pasur në pikën kufitare të Kapshticës, nga ku do të na sjellë më shumë informacione gazetarja dhe kolegja Lorena Kodra. Lorena, të përshëndes, sa hyrje dalje ka pasur deri në këtë moment dhe a pritet që të kemi fluks edhe në orët në vim? Po, atër ju përshëndes edhe unë, ne ndodhemi në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, këtu ku prej dy ditësh ka pasur fluks të shtuar të automjeteve. Festa e Pashkëve ka sjell fluks automjetesh dhe vjetra shtetas shqiptar që kanë zgjedhur të kthehen në vendlinjen e tyre për të festuar Pashkën ortodokse. Sipas autoriteteve doganore, mësohet se gjatë 24 orëve të fundit, nga kjo pikë kalimi kanë hyrë në vendin tonë rreth 7000 shtetas shqiptar dhe një numër më i vogël është regjistruar në dalje drejt shtetit grek, ku kanë dalë mbi 3000 shtetas. Ajo që bëhet e ditur është se gjatë këtyre orëve, por edhe në vazhdim, do të punohet me sportele të alternuara në varësi të situatës së krijuar për të shmangur në këtë mënyrë radhët dhe pritjet e gjata. Ky fluks në fakt pritet të vijojë edhe gjatë ditës së sotme, por edhe nesër, pasi në këtë mënyrë shtetasit shqiptar që punojnë dhe jetojnë në shtetin qinj do të shfrytëzojnë pushimet me familjarët e tyre. Përgjatë dy ditë duhet të thënë se nga kjo pikalimi kanë hyrë rreth 13000 shtetas shqiptar dhe kanë dalë drejt shtetit grek 6500 shtetas. Po ashtu, siç ka fluks në hyrje, pritet që pas përfundimit të pushimeve të ketë edhe fluks në dalje të kësaj pike në drejtim të shtetit grek. Në fakt doja të shtoja edhe diçka tjetër lidhur me fluksin e ditës së sotme, ashtu sikur se ne e shohim nëpërmjet pamjeve live, fluksi qëndron edhe në drejtim të Greqisë, pra këto pamje vijnë nga pala shqiptare, ku ka shihet një fluks i shtuar i shtetasve shqiptar që do kalojnë nëpërmjet kësaj pike drejt shtetit grek. Ashtu si kurse unë e përmënda dhe pak më herët, pala shqiptare po punon me të gjitha sportelet, pra i ka hapur sportele maksimale për të shmangur në këtë mënyrë pritjet dhe radhët e gjata. Mund të themi se deri në këto momente shqiptarët po presin nga 20 minuta deri në 30 minuta, ndërkohë që një gjë e tillë konfirmohet edhe nga vetë qytetarët që ne kemi pyetur edhe pak më herët. Mirë, Lorena, unë të falenderoj shumë për gjitha detajet që përcolle. Ishim pra me kolegen Lorena Kodra, e cila na dha më shumë informacione në lidhje me situatën në pikën kufitare të Kapshticës. Ndërkohë le të shohim se çfarë ndodh në Kagavi, aty është kolegja Brikena Meta. Brikena, të përshëndes, si paraqitet situata aty në atë pikë kufitare? Përshëndetje, festa e Pashkëve ka shtuar fluksin e lëvizjeve edhe në pikën kufitare të Kakavijës, ku përgjatë këtyre dy ditëve janë shënuar rreth 20000 shtetas në hyrje dalje të kësaj pike kufitare, por pavarësisht të fluksit të dendur, nuk janë shkaktuar radhë në pritje të automjeteve që hynë dhe dalin nga kjo pikë kufitare. Gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar rreth 11500 shtetas në hyrje dalje, 7200 prej të cilëve janë në hyrje dhe 4300 në dalje, dhe po kështu ka patur një numër të shtuar edhe automjetesh me 3270 mjete në hyrje dalje, 2200 prej të cilëve në hyrje dhe pjesa tjetër në dalje. Pala shqiptare po punon me 6 sportele, 3 sportele në dalje dhe 3 sportele në hyrje të teritorit shqiptar, ndërkohë që pala greke punon me 4 sportele, 2 sportele në hyrje dhe 2 sportele në dalje. Ky fluks pritet që të vazhdojë për gjatë gjithë ditës së sotme dhe përgjatë ditës së hënë, ndërkohë që prej të hënës pritet që të ketë një fluks në rritje në dalje të teritorit shqiptar për shkake dhe të kthimit të gjithë tyre shtetasve që kanë hyrë nga pika kufitare e Kakavijës dhe kthimit të tyre në teritorin grek. Ditën e djeshme ka patur raportime për një shtim të radhëve në palën greke për shkak të numrit të ulët të sporteleve krahasuar me palën shqiptare, dhe kjo është në fakt një traditë që përsëritet vazhdimisht për shkak se historikisht pala greke ka punuar gjithmonë me një numër më të ulët sportelesh krahasuar me palën shqiptare, por kjo nuk ka ndikuar në shtimin e radhëve të gjata në pritje të gjithë atyre shtetasve që kalojnë pikën kufitare të Kakavijës. Brigina, faleminderit shumë për gjitha zhvillimet në lidhje me situatën në pikën kufitare të Kakavijës. Faleminderit juve.
Njemi me të tjera zhvillime gjatë prezentimit të strategjisë së re për menaxhimin e financave publike. Ambasadori i Bashkimit Evropian, Silvio Gonzato, i kërkoi qeverisë që të mos ndryshojë buxhetin me akt normativ, si dhe të monitorojë kontratat PPP. Nga ana e tij, drejtori i Bankës Botërore kërkoi eliminimin e korrupsionit si një element me rëndësi për përmirësimin e financave. Gjia e tretë e menaxhimit të financave publike e punuar nga Ministria e Financave në bashkëpunim me ekspertët e Bashkimit Evropian. I pranishëm në aktivitet ishte edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, i cili vuri theksin tek transparenca dhe llogaridhënia sa i takon menaxhimit të financave publike, ndërsa kërkoi më shumë monitorim të projekteve PPP. Është një çështje e cila qëndron në thelb të politikbërjes, por edhe të llogaridhënies, element shumë të rëndësishëm këto për të ardhmen, pasi ofron bazën e duhur, themelat për në fakt politikat e shëndetshme makrofiskale. Përcakton gjithashtu edhe rregullat me anën e të cilave burimet ofrohen fushave të ndryshme, pra politikave të ndryshme apo investimeve. Ne kemi shprehur shqetësime për përdorimin ekskluziv të akteve normative për rishikimin e buxhetit. Kjo mund të jetë justifikueshme në situata krizash, por ne jemi të mendimit që duhet të kthehemi te rishikimi i buxhetit me anë në procedurave, sepse është e rëndësishme edhe mbikëqyrja e parlamentit. Dhe është e rëndësishme edhe KLSH-ja, sepse rekomandimet. Kam rritur java e Europës në Shkodër, do shkojmë njëherë me pamje të drejtë për drejta për të ndjekur fjalën e ambasadorit të Bashkimit Evropian Silvio Gonzato. So I decided that I should come here and have lunch by the lake. And then I came again because I liked it so much. Look, it's a great pleasure for me to open the EU fair here in this place. The reason why we decided to dedicated to inclusiveness, diversity and human rights. Sorry, I forgot about Lisena. Atëherë, mirëmëngjes të gjithëve. Faleminderit shumë që keni ardhur. Është vërtet kënaqësi e veçantë për mua që jam këtu për të çelur javën e Evropës të vitit 2024. Në fakt, kur më thanë që do të vinim në Shirok dhe do ta çelim këtë javë prej këtej, u gëzova shumë sepse tashmë kam ardhur në Shkodër dy herë, kam qenë dy herë. Herën e parë erdha, shkova në Shkodër, shkova tek Muzeumi Marubi, pastaj thashë po duhet patjetër që të ha diçka. Atëherë thash ku të shkoj dhe vendosa që të vinim këtu në Shirok dhe këtu shijuam një drek të mrekullueshme buzliqenet. Më pas u ktheva sërish në Shkodër dhe ja ku jemi sot këtu me gjithë këtë pamje të mrekullueshme të liqenet dhe të malave nga pas. Atëherë është vërtet kënaqësi pra sepse sot siç e shihni kemi dhe panairin e Bashkimit Evropian dhe siç u tha edhe nga Blendi kemi tre tema kryesore me të cilat do të fokusohemi, pra të cilat janë gjithëpërfshirja, larmishmëria pra në shoqëri dhe të drejtat e njerëzit. So the reason why we decided to dedicate the week to the topic of inclusion, diversity and human rights is that as the deputy mayor Onid was saying, definitely our role here, the role of the European delegation and my task in Albania is to accompany Albania in its journey towards joining the European Union. But in this journey, which is a journey where things will have to change, the country will have to modernize, new laws will have to be adopted, the standards will have to be raised, new infrastructure will have to be created, we must make sure that we do not leave anybody behind. We must make sure that everybody can participate, benefit in this journey, and be there with us when Albania joins the European Union. That's why we wanted to make sure that we don't forget those who are in a vulnerable situation, those who are disadvantaged compared with us, do not have the fortune of having had the education we had, do not have the fortune to have the opportunities that we have. And wasn't it absolutely fantastic to have the band, the door, be center stage of an event like this rather than being at the margin and allow them to contribute? Because often when we look at disadvantaged people, we think, okay, we got to help them, but they have something to give. It's not always the beneficiary, you know, they're not just the recipient of help.
Sorry, I forget, always forget about you. Dhe në fakt pra siç e thash, janë tre vlera kryesore të cilat ne dëshirojmë të promovojmë gjatë javës së Europës në vitin 2024. Dhe këto vlera do t'i përsëris edhe një herë, janë gjithëpërfshirja, diversiteti ose larmia në shoqëri dhe të drejtat e njerëzit. Dhe në fakt ashtu siç e tha edhe zëvendës kryetari i bashkisë Oneti, roli i delegacionit të Bashkimit Evropian, dhe në fakt edhe roli im në këtë punë që unë bëj dhe kam kënaqësinë që ta bëj, është që ne ta shoqërojmë Shqipërinë në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian, pra për të bërë shtetantar. Por që Shqipëria të bëhet shtetantar, do duhet të ndryshojnë shumë gjëra. Do duhet që vendi të modernizohet më tej, do duhet që edhe infrastruktura të ndryshojë, gjithashtu edhe standardet të përmirësohen. Por ndërkohë ne duhet sigurohemi që askush të mos mbetet pas, sepse zakonisht me procese të tilla ka grupe të cënueshme në shoqëri, të cilat ndërkohë që vendi ecën përpara mbeten pas. Dhe prandaj ne nuk duhet të harrojmë ata që janë më të cënueshëm në shoqëri, ata që ndoshta nuk kanë pasur mbështetjen që kemi pasur ne, qoftë në arsim, në sektor të tjerë. A nuk ishte pra mrekullueshme, fantastike që sot kishim grupin The Door këtu, të cilët në fakt interpretuan për të gjithë ne. Ishte mrekullueshme se së shpesh ndoshta, dhe ata kishin qendrën, na treguan të gjithëve ne se çfarë mund të bëjmë. Zakonisht mendojmë ne që çfarë mund bëjmë ne për ata, por ne harrojmë që janë dhe ata që mund bëjnë gjëra për ne dhe ta ofrojnë këto kënaqësi kaq të mëdha siç na ofruan ata sot. Prandaj pra them që dhe ne mund të ndihmojmë dhe të mos harrojmë që ka dhe të tjerë në shoqëri që mund të ndihmojnë. So when I heard that the band is called The Door, I thought, what a fantastic name, because maybe it's my interpretation, but I thought it's really about opening doors, opening the doors of our homes and letting people join us and meeting people, not being stopped by prejudice and not being handicapped by this prejudice, and which prevents us from judging people for what they are, for what they can give, rather than by our preconceived ideas of what they are. Dhe në fakt, kur e dëgjova që grupi e kishte emrin The Door, mendova sa fantastike. Ndoshta është interpretimi im ky, po me qënë se fjala The Door do të thotë der, ose ndoshta është dhe në shumë më zdyrë, më dha pikrisht atë idenë që ata na çelën një der për t'i kuptuar ata më mirë. Dhe në fakt, jo vetëm për t'i kuptuar ata, por edhe për të mos paragjykuar askënd në shoqëri, pra jo thjesht për të patur idera në kokë, por për t'i kuptuar njerëzit dhe për t'i vlerësuar për pikrisht ata që ata janë, për atë që ata përfaqësojnë. So I hope that today, as you go around the stands of the different projects that we fund or that cooperate with us, that you are reminded of the fact that there are people who need our support, that there are people who need our help, but there are also people who can give us something, who can really contribute to making Albania a better society, a better country. Shpresoj shumë që gjatë ditës së sotme, kur të vizitoni dhe këto stenda, kur të dëgjoni projekte të cilat ose ne i mbështesim me ndihmën tonë, ose ata bashkëpunojnë me ne, të mos harrojmë pikrisht të gjithë ata persona në shoqëri, të cilët kanë nevojë për ndihmën tonë, por mbi të gjitha janë edhe ata persona që mund të kontribuojnë për ta bërë Shqipërinë vërtet një vend më të mirë. Because when Albania will join the European Union, it will not just join an economic organization, an economic reality where people are more wealthy, they're more prosperous, they have more opportunities. It will also join a community of values. If you read the Treaty on the European Union, I'm not asking you to, but if you want to, you will see in the second article of that text, it talks about that, it says that the Union is a union founded on values, and amongst these values there's a value also of equality. We're all equal and we should not forget that. Dhe në fakt, kur Shqipëria të bëhet shtetantar i Bashkimit Evropian, Shqipëria nuk do t'i bëhet pjesë vetëm një komuniteti që do t'jetë ekonomik në vetvete, por do t'jetë pjesë e një komuniteti që do t'ofrojë shumë shumë se aq, vlera pra, si që thamë, dhe po të lexoni traktatin e BE-s, me gjëra fjala nuk po kërkoj që ta lexoni të gjithën atë, por po të shikoni në enin 2 të traktatit, do të kuptoni që aty thuhet që Bashkimi është Evropian, bazohet tek disa vlera dhe i përmend të gjitha ato, e para prej të cilave është barazia. Pra, të mos harrojmë pikrisht që në shoqërinë tonë jemi të gjithë të barabartë. And I would also like to thank my colleagues Ivailo, the ambassador of Bulgaria, and Petra, the ambassador of Slovenia,
for joining me today here, because they really represent the diversity of the European Union and the richness, the cultural, intellectual richness of the Union. Thank you very much for coming. Dhe në mbyllje, më lejoni që të falenderoj dy kolegë të mi shumë të dashur, të cilët janë ambasadori i Bullgarisë dhe ambasadoria e Slovenisë, të cilët kanë ardhur sot për treguar pikërisht edhe larmin që ekziston brenda Bashkimit Evropian, sepse Bashkimi Evropian është një pasuri e vërtet kulturash dhe vlerash. Faleminderit. Shumë faleminderit, zotit ambasador Silvio Gonzato. Atëherë për të parë panajirin dhe për të shoqëruar grupin Stand by Stand, do të fillojmë me Bashkinë e Shkodrës, që është e para këtej nga unë po bëj shenjë, për të ardhur qark pra edhe për të parë gjithë standat. Shumë faleminderit. Nga shiroka turistike në Shkodër ka përcjell mesazhet e tij edhe ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato në kuadër edhe të javës së Europës ku News 24 është edhe media partner. Mirë me këtë zhvillim e kemi mbërritur kështu në fund të këtij edicioni informativ për të njohur më zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të informoheni në Korale në faqen tonë zyrtare të internetit balkanweb.com ku mund të na ndiqni gjithashtu edhe në live stream. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.